Do e shohim në Post Big Brother VIP Albania. Pas sherrit të Romeos me sigurimin, Donaldi merr vendimin e radhës. Donaldi ishte një ndër pretendentët më të fortë për të fituar këtë Big Brother. Megjithatë, ai nuk arriti të merrte çmimin e madh. Kjo ka shkaktuar shumë pakënaqësi në rrjetet sociale, e sidomos tek vëllai i tij Romeo. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mbrëmjen e së premtes, Romeo është përplasur me produksionin pas fitore së Ilirit. Në një video virale, ai shihej rrethuar nga pjesëtarët e sigurimit, ndërkohë thuhet se dy vëllezrit e njohur kanë hequr dorë nga emisioni i tyre. Mirpo, a do të jetë Donaldi pjesë e Post Big Brother VIP? Mësohet se ish-banori, Donald Veshaj ka vendosur të mos paraqitet në regjistrime për post, duke shtuar dyshimet se fjalët që nuk do të vazhdojnë emisionin janë të vërteta.